Shkojnë të festojnë ditëlindjen e një miku të tyre, i vendosin zjarin nga pakujdesia pyllit me pisha. Gjarja ka ndodhur pas ditën e djeshme në afërsi të pikës turistike të Malit të Moravës. Zjarë që është izoluar nga shërbimi zjarfikës, i ndihmuar edhe nga qytetar korçar, por është aktivizuar mëngjesin e sotëm duke shtuar kështu si përfaqen e djegur. Zjarë i cili falë ndërhyrjes në kohën e duhur, nuk ka përshkruar si përfaqe të mëdha, por ajo që shfaqeson shërbimin zjarfikës, është fakti se her pas here në kodrat e qytetit, por edhe në Malin e Moravës, persona të ndryshëm që preferojnë këto zona për piknik, por edhe për të festuar ditëlindje, nga pakujdesia i kanë vënë flakën masivit pujor, duke digur kështu si përfaqe jo të vogla. Zjarret e pyjeve janë zjarre në mjedise të hapura, të cilat përhapen shpejt dhe përfshin pjesë të pyllit. Kushtet e veçanta të kohës, si era e fortë dhe koha e thatë, ndikojnë në krijimin dhe përhapjen e zjarrit. Ka zjarri një natë më parë në vendngjarje kanë mbetur shishet e birave e derit e torta e adoleshentit që ka festuar ditëlindjen me miqtë e tij. Policia po heton për rastin, por deri tani nuk ka treguar më shumë nëse kemi të bëjmë me një zjarr të qëllimshëm apo nga pakujdesia.